Hyrën në këtë rrjet social, por edhe një projekt muzikor të përbashkët që ata e kanë sjell. Adelin, moja Adelina, se unë ty të dashuroj. Adelin, moja Adelina. U kry. Që ka shke, a? Mirë se na keni ardhë. Falënderit shumë që keni ardhë. Mirë se ardhët, falënderit shumë që keni ardhë. Kënaqësi që po takohemi. Pas shumë vitesh, ej. Pas shumë vitesh. Mund të themi pas shumë vitesh? Prej vitit 2002 një më na. Mirë se keni ardhë. Sine, ajde mirë, shko kalene. Laurent e pas ka njëtë me majtë e minconi. Po vazhdo, vazhdo. Mirë se ju gjetëm, Laurent. Ej, që sot ju thirr, pëse s'keni arë, po do me ditë pytja, pëse s'keni arë që sot ju thirr. Dhe një pytje e këmë përshka në këni thirr, përshka i në këto. Pëse di asve, a me me ditë, për një me përshka më këtë dirë mu. Kjo është limar i njëvë shumë se përshka. Po, hajde, hajde, hajde këto për mu, përshka më këni thirr. Hajde këto, hajde ato për përshka më këni thirr. Mirë se me nardhët jam, shumë që dhe shumë e kishit pas bo, një uftimin që jeni në të vaj, për ke ideja. Ideja orientit ka faktikisht. Ideja jam është se këmë lujtë basket, shumë. Kjo fotografi që e këna burë shumë ati faktikisht. Masë mu, se gjusë për vi. A për mu shtrebë, atë prishme. Lyresht. Edhe, këtë kupë e këna fitu, kjo është kupa Adem Jashari. Këta e këna fitu në vitin 2019. Kundër balkonit këna ljumë do. Se e këzonit batën hupë syzat, se e vesh kjo pas syzat. E vërtet është. Vërtet edhe Alon nuk shumë mirë. Qysh ndodhe që të hupën syzat e këzon? Une, jim konë se unë jem kështu limorë me profesion. Edhe jim konë... Po t'janë morë. Se për më të qënë në shpejt. Jem shkejnë në faktë. Më kanë hupë, jem kanë hupë kështu rrasështë. Jim konë me një skuter elektrik edhe frima kështu më kështu. Të shku me që të edhe më kanë hukë, të është halonë nuk shumë mirë. Unë e dhe ishtë amë anku diçka për këtë emision, amë. A duaj? Po, të kam ankesë. Cila të kam ankesë atua? Pse shkrimtorën me hi para meja, vëdim. Se diqishë se kënda shkrimtorën një për cila. Po, vërtit. A më nëshme shtu diçka e këzën? Po, na i po më herët edhe, se unë jem beja. Se këta beju më thyrën, se jem pak ma i madhë se këta. Laurin të bile ka shkru. I ka shkru një liber, na patë të më qef në posrosin edhe këtë me promovu para juve. Sot ka marrë kohë me shkru? Gjusore. Hajt, ta mërësh me lezu pak? Po, mërë. Sub ditore, një ure gjysë. Po? Kombinim skore. Qka ko që kjo kombinim skore, Ljore? Su gjok, orë në besë, pomfet, orë jësë që si sa. Ku jenë shpiru më shkru këtë gjysë, parë së bëjt libre? Jëmë shpiru në danë më në gjesë, pjeci natyrë. Inspirona, që të shodë. Mashallah, mashallah. A i të përshkoj, unë e djemë krejt. Në zë të një bojë si krejt. Po, mëti, jo, së përinë qërë me po. Pasha zotin i lënona dhe bom me të patu që. Ja, qa. Se nërsa, së pëtu për në ndërhyvis, unë e adime që ka i liflë. Ja, vëllaj, unë e që të pëmatë, se në vraj, po të kalëzaj. E këmë bu, e këmë bu një super reklam, për që në goqët se. Në 100% të shëndohë. Ja, ja, po këmë qefë kamira. Ngo kamira të lomë, ngo që të cënë. Kjo është CV me ledike pak. Ka, ka, ka. Qëtë në anuda? Po, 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 po. O, qështë. Usë në të qështë. O, të shpija t'i betë gjithë mire qështë, po që të zdi që avu. Ndodhin, ndodhin këto gjona në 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 Ej, të regom një fillimisht për raportin tuj, po du me edit. Kur ka fillu, ndë është ta mitësia?